Prezenca e qenve ndacak në qytete prej vitesh është kthyer në një problem serioz për qytetarët, por situata mbëhet ende më e rëndë kur këto qenë qëndrojnë pranë institucioneve të kujdesit shëndetësor. 10 qenë ndacak qëndrojnë pranë spitalit rajonal të Dibrës, duke u bërë jo vetëm një rrezik për pacientët apo qytetarët që shkojnë për të marrë shërbim, por edhe një burim infeksioni. Vetë qytetarët Dibranë shprehen se prania e këtyre qenëve të pavaksinuar është një problematikë shumë serioze, e cila duhet të marrë menjëherë vëmendjen e instancave përgjegjëse. Ata thonë se këto kafshë ndacake janë burim i madh infeksioni. Janë njerëzit e friksuar, duhen hekur ato, duhen hekur dhe bashkia duhet marrë masa për t'i eliminuar, ose për t'u gjetë stërhimin e duhur, ku do shkojnë. Ashtë absolute që në rrugash janë të dëmshëm për popullësi. Ashtë ma keshë në ambjendet e spitalit, që ashtë kjo sjejot fare, kjo shkele ligjit njerë, kjo ashtë absolutisht shkele ligjit. Burim infekcioni e tjere së pojhim me zgjatë më tepër, duhet marë masat të ligjore për të eliminuar këte defekt të ma. Në video do të flasë një fjalë shqeto, këtu ka qenë që kafshën njerëzit, ka ndatë njerë që kafshën qenit. Po më kuptove, po së më kuptove, analizohet do të anëgjeri shkom. Për të dy palë do të marrë masat dhe ekstreme. A me shumit ka? Po të friksu, kam probleme. Po këtu ka, nukët. Veç rezikut për infekciona ta janë edhe agresiv duke rezikuar jetën e qytetarve, sidomos të moshuarve dhe fëmijëve që frekuentojnë spitalin rajonal në qytetin e Peshkopisë. Sigurisht që ka persona që ka përfundu në spital, edhe bile ka persona që janë edhe kanë lënë edhe jetën, kanë humbur jetën për infeksionin shenit, për shenin është, e kupton, janë ato janë shenë rrugash, nuk është se shenë që vaksinohen ose... Ka pas raste që kanë përfundu nga ka fëshimi qenëve dhe ka pas raste që mund të kenë ardhe edhe me urgjensë për Tiranë nështëta. Se unë 28 vjetë kanë punu në spital, qenë ka pas me bodhik, qenë du të zhdukën fare për i këtu, por shteti nuk ka vëdurën këtë punë. Agresiviteti këtyre qenëve ndacak është i dukshëm pasi çdo qytetar që kalon pranë tyre ata e vërsulën për ta kafshuar. Bashkia Dibër duhet të reagojë ndaj këtij fenomeni as pak qytetar që ndodh prej kohësh pranë spitalit rajonal të Dibrës.